herë me ndihmën dhe me sugjerimin që ju dham personave cilët kanë këto shqetësime në trupin e tyre, kombinimin e bimve, ne tani do të kombinojmë disa produkte për të gatuar sjell kremin e trileçes. Kemi vendosur pandispanjën për të pjekur dhe ka rritur volumin e saj. Tani është momenti i kremit. Çfarë përmban kremi? Qumshtin? Përbërësit. Qumësht, qumësht, pana. Qumësht i kondensuar, qumësht lope dhe pana. Të treja këto u bashkuan në këtë tas dhe jemi duke i trazuar. Janë për t'i dhënë atë, pa dhe thimi tri leqe. Ja janë tre lojt e qumshtrave. Po. Dhe e lëmë që të jetë eftot. E lëmë që të jetë eftot. E vendosim në frigorifer, deri sa, unë të kem atë masën. Disa të bëhet pandispanjën e pjekur. Pra po vendosim në frigorifer për të qëndruar aty. Ja. Dhe fillojmë të receta tjetër, ta jo receta tjetër që në të them drejtën fëmi jemi shqep duke ngrënë makarona, dy thela mishë vjeshin, 2 a 4 në varsi sa ishte buxheti, e më gjithë. Se dhe si e the kaq rëndë. Jemi shqepur. Mirë drejtak, po së hanim edhe mëngjesin. Kënë gjeleshe nga darka, po bëshë në mëngjesi e cetë. Aman, më e vajzë. Të gjitha to që thonë, sidomos në atë sistem, kur thonë që mëngjesi ishe qatë e pronte nga darka, hashë mëngjes. Asgjë nuk preja shtojmë. Kur prindit hikri në punë, menë edhe një ditë sopa buke, i vendosin makarona. Gjallë, sheqer, herë vaj, krip. Si t'ishte, pas ta në qofë se kështë tempruar në një gjë, në mëgjes. Kjo ishte. A i mëgjesit dhe kur thonë, aman, se sot që ke bëllok më shumë smundje ka. Pak e sakt. Dhe ato produkte që ishin bio, ishin vini nga një tok e pa helmuar. Dhe sidomos edhe fjetja ishte akoma dhe me shëndetshme, pa bizhame, me breçka dhe me kanatjere. Me shëndetshme. Me shëndetshme ishte. Edhe zimi ishte i dukur për të gjithë, për fëmijët, për rinin, nuk ishte gjumë dëmbelosje. Pra gjithçka ishte e mirë. Ja, kjo ditë, nuk duhet të festohet që të dalim ne dhe të festojme, të hamë një dreket. Jo, më jo, të kërkoni, është gjitha punëtorve, të kërkoni të drejtat. E, se sa bie në vish, në vesh pasaj, në vesh të shurdër, apo në vesh të mam, ajo është gjithë tjetër. Po kjo ndoshta i bën që të festojnë, se e din që si dëgjon njeri dhe thotë më mirë dalim festojmë, se sa të drejta tona kërkesat mos merren parasysh. Me 100 fjalë që do thuash, sindikatat funksionojnë. A, funksionojnë. Me 100 fjalë që do thuash, një fjalë le të hyrë në veshin e punëdhënësit një herë të paktën. Dhe kalojt e makarona, sepse jam akoma dhe me lumët e makarona. Ku e qua mua beti nga makaronat, deri të drejtët tonat punëtarë. Po kjo është, ashtë dita e të drejtave. Është. Mund të kishte varfëri, po kishte sindikata. Po. Mund të kishte varfëri, po kishte dashuri. Sot nuk funksionojnë, duhet protest. Kishte gjithë shka kishte. Kërkes, protest, ashtu si që ka lindur, si që ka patur vetë rrugëtimin nga protesta ka ardhur kjo fest. Ose kjo ditë përkujtimore, si të thuash. Atëherë, unë këtu kam. Makaronat. Guacka. Edhe vërtet zhurmën e bëjnë si guacka, që? Po, ta janë që me atë mjëllin e grurit fort. Kam qepën, që qepën do të marë, do të ekzekutoj në blender. Miki, gati luta. Njërë këtu. Pra dua një qepë që të dihet e bolshme, jo të voçkull, po të bolshme, danoqe, të mbaj erë. Ka që mjaftushëm një është. Edhe Niki. Vetëm ti e duron nerën e qepës aty kur ka urdisë. Vetëm ti e ke qepë. Edhe është mos e normalë. Pra të duhet imët, po e presë shumë imët, se sa më imët të grijet qepa, aq më pak erë vjen kur ajo ka urdiset. E hedhim aty të tigani, që të zbutet, dhe kemi kaluar pra, si që po e shihni tek receta e makaronave. Mish vici me makarona kërmil.
guack, zgjidheni ju çfarë formë dhe çfarë lloji do të jetë makarona. Ne po skuqim qepën ndërkohë. Ishte pak me lagështirë ndoshta qepa pa. Me ujë. Shohim pak recetën së bashku, çfarë na duhet për përgatitjen e kësaj recete. Përveç se makaronat që është një pako për familjen, 700 gram mish viçi, 450 gram makarona kërmil, 3-4 lugë supe gjalp ose margarin, 4-5 domate të pjekura, 2 lugë supe djath të grirë dhe krip piperizi për të reguluar shien. E nisim me kaurdisjen e qepës, të cilën e kemi gririmet. Të duhet përsëri, do të grim dhe domate. Gjejmë tani domatet në treg. Mua më pëlqen që domate ta përdor me lëkur. Me thënë drejtën dhe unë nuk ja heq kur gatuaj në gjellë. Ose do të gri kështu të grirë si a imët dhe jo tretet. Pas të varet nga domatja, se ka domate që kanë lëkur shumë të trash dhe jo del kjo është domate dhe pengon e buq, në si që konsumim. Shikoni, pra në vënd të salcës, unë kam përdorur domate, largoj pjesën kuna që ndronë bishti, edhe i mëtimët fare, sepse të ashtojmë tek ka bolshëm shumate, lëngë, aromë të mirë, të freskët, edhe vitamina të cilat, sigurisht që e dim, pasi kalojnë në proces termik, unë pasi një pjesë e vogël e tyre, por ama roli që kanë tek gatimet, salcat e kuqe, është më i madhë. Shtoj. Pakës kripë. Mishin e ke zirë, mishin e vitit e kemi të zirë. E largoj sheqerin që mos të angatroj me gjërat e tjera. Mishin e kam zirë pa krip. Tani këtu ku kam edhe unë lëngun e mishit, kam vënd edhe dy kocka që t'i japin shije akoma edhe më tepër. Shiko, kam vënd dy kocka. Unë e kam vënë në presion më përpara dhe kocka do t'i lë. Kocka t'i japin një shije akoma dhe më të veçantë që ta dinim, edhe unë asë nuk e diskutoj që e dinim, sepse ka pjesën e kockës, ka pjesën e djamit, si që shikoni ju, dhe të gjitha këto duhen të gjithë pjesët pa nëmbresuar asgjë asnjë pjesë, ne vërtet në më heshim për shumë kur na duhet që të bëjmë me muskul, gulashin që bëm djeqë o mlek, e na duhet që të heshim indet, ose ku bëjmë biftek, të presim në pjesën e damarve që ka mishi që të bëhet tjetë. Tu, e kalim atë pjesë, sepse është film tjetër, është seri tjetër ajo, dhe jemi këtu të makaronat, e makaronat kërmil. Shiko, e lë qepën deri, sa shikoni këto bulzat këtu, do të thot që unë jam gati për të shtuar salcën. Salcën e domates. E kësalca e domates, pra unë kam vetëm një salcë domate bio, pa qep, pa selino, pa piper, pa dafin, sepse këshu bëhet salca dhe pak sheqer. Pra unë shtoj vetëm salcën e domates. Atë të dikushmen, a thamë si dikur, si dikur. Pra do hecim rend pas rendi, hap pas hapi. Presim se edhe domatja të... Deri sa domatja. Tretet mirë. Të tretet mirë. Bashkohet me qepën. Unë do të shtoj. Pjesët e mishit. Po të duhet që edhe mishit marë aromën e domates me të qepës. Mund të shtojmë një spec të kuq. Po. E ke në praktikën tënde, të kam vërej që domaten e përzin gjithmonë me specin e kuq, dhe mos kur domatet nuk janë ashtë kuqe për të në ngjyrosur dhe për të në dhënë atë ngjyrën e kuqe të gatimit, gjithmonë një sekretit tjil është të bashkohet pra tek grirësja. Pra, sa unë të marë? Domatja me të marë grirësën, apo do të ashtosh direkt aty? Ja, një sekundë se marron këtuja. Shtojmë pak lëngë, vetëm si kam duhet, i shtojmë pak lëngë tek grisja, shtojmë edhe specin. Pra, këtu ku kemi domaten. Këtu ku kemi domaten. A, bravo, ja.
ama i jep aromë të mirë dhe një ngjyrë të theksuar. Nuk më duhet të shtoj as pak. Ja një sekondë Niki. Po, pak nga ajo pureja aty, tomate i qep dhe pra, i shtuam dhe një spec recetës. Lëng, ja. Më falem. Pra që t'i japja të mos të shtojnë atë specin e kuq pluhur. Janë disa truke. Jo, me jo ka shije dhe në nga del salsa me e kuqe. E largoj dhe ta lirën t'i me këtu. Ja. Mere dhe specin, shifë. Pra, jep, shifë, jep. Fantastike duket, njyra. Duket, kune shikojmë njyrën, ajdi si duket, duket si kur unë i kam shtuar ginger duket. Po. Bashkimi specit kuq me domaten dhe gingerin del kjo ngjyrë. Po sa aromë mirë që vjen një herë. Po. Edhe nga procesit e mik ku ato lëshojnë gjitha aromat, vlerat, përbërësit që kanë, bashkohen me njëra tjetrën dhe do e lëm pak të kalojnë në këtë procesin e kaurdisjes, të zjerjes më shumë se s'po kaurdiset gjë, edhe qepën në kushte më tepër të sotarizimit që themi ne, pra të zjerjes me avojt, me pak ujë, në që ajo të mos gjitet dhe të mos digjet, mos kaurdiset, i jemi larg kaurdisjeve të tepruara. Shtoj dhe masën e kripës këtu. Shumë bukur edhe kripa. Edhe mishit të më marri, shien. Do shtoj këtë pjesë të piperit që e kam unë këtu. Shi. Edhe... Në fund fare, unë kam pak fare gjallë, në fund fare, pak fare gjallë, që t'i jap atë shkëlqimin e pastave, makaronave. Të pastave, makaronave me albana makarona, se makarona quhen. Guackave, kërmillave, do varet nga... Kjo receti do pikërisht këtë formë makarone, se s'mund të hedhim spageti aty, apo... Ushi! E, ka paku tjetër. Pra e lëm të zjej dhe pak, bashkë me domaten, dhe më pas shtojmë makaronat. Rikthehemi në kuzhinën tonë të Reze Dielli për të vazhduar me recetat që kemi lëmë për gjysëm, për ti të po bënë aty? Kështu është shqeqirin tjetër? Po, se u su krem karameli. Êshtë gjithmonë, kur ne nga bëhe, duhet të fërsot krem karameli. A, do një t'ja o të regoj, pa tjetër, pa tjetër. A, u fërsua dhe duhet që ta... Duhet pa u fërsuar, po. Sa shtë mos në duhet që dy shtresa me krem karameli. Dy shtresa jemi vetë, dy shtresa jemi vetë. Pandi Spanja dhe krem karameli. Jo, a i djegur, i tjetëri. Jo, a i nuk është i djegur. Por forcohet. E di, për... Dhe ne na duhet në moment, për unë doja ta të rregoja një kohësisht që bënim hapat e... Kremin e kemi vendosur, kremin me tre qumë shta e kemi vendosur në frigorifer, që të mpikset pak, pandi Spanja shumë pak dhe o ta siel në trye dhe do të ndërtojmë tri leqen. Por, pra, të sa të shtoju, pra, i kemi të gjitha. Mishin e kisha të zjerë, e kisha pak krip fare, shtoj qepën, qepën në blender, në rende, si të doni ju, në qofë se ju e prisim e thik, do akoma më tepër zjerje, po gjithmonë do që të jetë shumë imët. Te që pashtoni pakus fare ujë nga buljoni mishit, uso ujë të zakonshëm, pa problem fare, që ajo të sotarizohet, pra ujë, vaj, është gjia me mi që të dali ajo shia i që ashtu, si që doni ju. Por, po pa tjetër që e humbet edhe atë erën e fuqishme kur në skuqim qepën. Ujë, masa ujë, shtojmë pakus fare krip, shtojmë salcën e domates dhe domatja ku ju i keni, shtoni një spec të kuq për shije, ju i keni recetën tamam, kur themi ne. Aqë, si s'ka qenë receta e dikurshme. Nuk kam shtuar pluhur paprika, specin e kuq të ëmbël, nuk e kam shtuar, sepse mua ma zëvëndëson shumë mirë speci i kuq, unë i vendos të gjitha me lëkurë, në moment që kalojnë në blender, është mirë. Kurse kur ne jemi në rende, duam zuam ne pa tjetër që lëkura ngelet jashtë rendes. E gjithë kjo ne shoqërojmë me buljonin e bollshëm të gjithë deri në momentin që zihen, unë do të shtoj kripën dhe bashkë me kripën shtoj dhe guackat. Ja ku e kam. Ja. Po të doni ju? Bën me pak lëng këto apo thjesht? Po, me pak lëng. Po të doni ju i vendosni në furrë? Po të doni ju? Ose ndryshe ju i keni në tenxhere. Këtu tani, unë e mbyll programin e pastave dhe ile që të zihen si që duhet, ndryshoj pozicionet, këtu ku unë kam. Goja lëmë, kur e shofim. Këtu ku unë kam, dëgjo, nuk e ke, nëse ke fikur, shumë mirë. Këtu ku unë ku e kam të nxerë. Ja ta shofim edhe njerë, pra. Opa, shif, ku e kam të nxerë. Mish me makarona. Ja,
Shikoni. I shtoj, dihet që ju keni të ambalazhimi, ju keni minutazhin e zjerjes. Nëse ju e keni aty 15 minuta, që mund tjetë kë 10 minut që është, 10 minut që ju do të zjeni 8 minuta dhe 2 minuta, vetë që është engrohur ena, bëhet. I shtoni për si për edhe, oh, djatë ka qka valë. Të gjithë të jashtoj, të gjithë të jashtoj. Të gjithë. O jam smurë, o do smurëm, nuk e di. Kjo është ajo si që shia mbi toshtë. Ja. E përzini të gjithë që të kaloj shia. Të kaloj shia. Dhe ti si gose mirë si janë visa, e rezes o bura direkt e kalon, në? Po, po. Ta servir të një unë këtë. Pse mi le këto punë të vështira, se duke e servirur unë gjithmonë provoj, degustoj. Po janë të nxehta. A lexojmë edhe një herë. Cilën, makaronën apo pungulleshkat? Çfarë të duash ti? Mjafton të fus pak lugë. Të haj ndonjë lugë, aty ka mendjen. Të ketë ndonjë publicitet, ndonjë skalet. Skaleti thot Albana recetave.